Dhuna në familje dhe shkelja të drejtave të komunistëve rom, Ashkalende Egjiptian, po nxit të rinjt në vend për aktivizëm. Vet ata të cilët i përkasin këtyre tri komuniteteve, përmes zërit të tyre po angazhohen që këto fenomene të zhduken. Ani pse dikur të diskriminuar në shkollë e në shoqëri, të rijat nga Kosova, kanë vendosur që përmes punës vullnetare të punojnë kundër shkeljes së të drejtave të grave që i përkasin komuniteteve. Mirgita Hoti është zyrtare për banazi gjinore në organizatën Roma in Action, në Gjakov. Për 9 vjet ajo punon që gratë e komuniteteve të jenë të barabarta. Kur kam fillu me marrë pjesë, do më thënë organizatën në Roma in Action si vullnetare, ose si pjesë organizatës si personi thjesht, ka qenë dikun rrëdhë vitit 2014-2015, ku tash bon gati 9 vjetë që jenë pjesë e organizatës. Kam fillu më arsyen që me qenë pjesë përkrase pjesorve të komuniteteve në përgjithësi, dhe më thonë tri komuniteteve, Roma, Shkali, Egjiptas, pa më varsirë që organizata lidhet më shumë me komunitetin Rom, ne dhe më thonë jemi për të tria komunitetet. I kemi pas, dikur në të më zgabu fshat tre projekte cilat kanë pas të bëjnë me barazin gjinore, ku kemi pas të ftu më aktar kryesor cilat të ligjerojnë për të cilat kanë ligjëruar në fakt për gratë e komuniteteve Roma Shkali Egjiptian që çka është barazia gjinore dhe si duhet të luftojnë për të drejtat e tyre si gjo. Në krahasim me vitet e kaluara po, do më thëmë në është një mirë ma i rritëshëm edhe është ma i knaqëshëm, gjithashtu edhe vedisimi i vojzave në përgjithsi, po të komunitetet janë të sekuna që është përmisu dukshëm. Së fundmi po angazhohet edhe në kuadër të 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore, ku tregon se në takime do të përfshihen gratë e komuniteteve. Tash, këto ditë jemi në përgatitje të një projekti cili është për 16 ditë aktivizëm kundër dhunës në baza gjinore, ku kemi të bëjmë disa aktivitete me gratë komuniteteve në përgjithësi. Do të bëhen dy takime të ndryshme në përlagje të grave të komuniteteve, ku do të jenë edhe aktet kryesor të cilët do t'ju shpjegojnë se çka është barazia gjinore dhe se si duhet gjo të luftojnë për të drejtat e tyre. Gjithashtu do të mbajmë në një tryezë të rumbullakët ku do të jenë të ftuar, domethënë personat ndryshëm, po gjithashtu edhe pjesëtarët e komunës së Gjakovës, të cilët do të i informojmë në përgjithësi komunitetit më shumë vajzat e reja të komuniteteve se si duhet të jenë pjesë vendimarrjes, gjithashtu edhe pjesë çdo gjë që është në të mirën e tyre si komunitete. Dëshira e saj dhe për çka ajo çdo ditë ngrit zërin është që edhe të reja tjera të gëzojnë të drejtat e tyre. Kam dëshirë dhe kam nevojë me i pa vajzat e komuniteteve të mri më shumë se sa duhet edhe me mri qëllimin e ty në jetë. Për ndryshe luftoni për drejtat e tuja dhe luftoni për ato që ju e dëni, sepse gjithmonë mund t'ja dalim, jo vetëm komunitetet e tjera, po edhe ne se jemi komunitetet Roma Shkali Egjiptian. Tri vjet më parë, Shyret Hoxha i filloi të marrë pjesë në aktivitete të ndryshme kundër dhunës në familje. Aktivistja nga Prizreni, e cila është pjesë organizatës Dërmish Aslano, thotë se gjithmonë angazhohet për një jetë më të mirë të moshatarëve të saj. Unë jam bashku shoqërisë civile apo organizatave qeveritare në Prizren që nga viti 2020 them. Përmes 16 ditë që të kundër dhunës kanë qenë atëre, aty unë kom fillum du me thonë me sesionin bajtë trajnimeve sene. Edhe kështu du me thonë deri tash 2023 kom marrë pjesë në shumë organizata, ndryshme të komunës Prizrenit, kom avoku për të drejtat të rinjëve, kom avoku për të drejtat e vajzave dhe grave, veçanërisht kom avoku edhe për të drejtat e komuniteteve Ram, Ashkali dhe Egjiptas. Që nga fillimi kam qenë pjesë organizatave jo qeveritare shqiptare, por dhe më pas jam vazhduar, kam jam bashkuar me organizatat jo qeveritare rome. Aktivistja më e dalluar në Prizren gjatë vitit të kaluar, Shyret Hoxhaj, e cila edhe vetë është pjesëtare e komunitetit Rom, ka asur në paragjykime në rrugë, shkollë e kudo. Prej motit kanë qenë nxitjet e mia për me ndryshu, du me thonë, Prizrenin qoftë për dhe Kosovën për çka do që do është e mirë. Qoftë ato të drejtat e grave apo të drejtat e të rinjeve për me avoku, për me arritë, do me thonë, një kusht apo standartet e jetës më të mira në Kosovë. Para gjykime, si vullnetare, nuk kom pas as sfida, po nështa me para gjykimet, kështu si komunitet të ramë, si vajzere, jam hasë edhe në përshkolla edhe në përrrugë. Organizatat në Prizren kanë gjithmonë një hapësirë që ja mundsojnë vajzave të komunitetit të ramë, apo dhe të gjithë vajzave të komuniteteve, qëfar të qofshin ato. Do më thonë, organizatat gjithmonë kanë qenë të hapura dhe kanë pranu aktiviste, vetëm mjafton që me pas vullnetin e lirë. Ani pse të rinjt janë të gatshëm për punë vullnetare,
Ajo thot se të njëjtit nuk po motivohen për të bërë një gjë të tillë. Nëse e përmendim vullnetarizmin të përgjithshëm në Kosovë, shohim që u ka zbej edhe zbehet vite pas vite. Kjo për shkak se vullnetarët nuk e kuptojnë ndoshta edhe nocionin e saktë se çka do të thonë puna vullnetare. Mirë po dhe është puna që nuk e shohin motivin e tyre për shkak se nuk marrin diçka përfitime, qoftë mjete financiare apo diçka tjetër. E kemi parashtruar edhe si kërkesa ndaj komunës që me pa për shembull kartë të që identifikohet si vullnetar në komunën e Prizrenit, po për shkak të ndryshme që duhet ministria me i pranu këto kushte, nuk është realizuar deri tashmë. Tashe 15 vjet edhe organizata Sakuntala po fokusohet në aktivitete për të rinjtë të komuniteteve, thot Indira Elshani. Synim të atë qëllimi aktiviteteve me trit ka qenë vullnetarizmi, do të cekit dhe të disa tema të projekteve cilat janë implementu. Vullnetarizmi, pas të ikon që është fusha edukimit, që me zakonisht të komunitetit pakici apën prioritet fushës e edukimit. Pas të ikon që në projekte cilat kanë pas të bojnë me drejtat e njëriut, me fokus me, për drejtat e komunitetit dhe pakici. Në qëllim të parandalimit apo zbutjes paragjykimeve dhe stereotipeve. Ne i kemi raste të cilët kanë ndodhë dhe jemi ata të cilët mundohemi të i zbusim të fenomeni. Teksa përmend rastet e diskriminimeve që po ju bëhen të rinjve në shkollë, kafeterie në vendet të tjera, ajo thotë se punojnë që asnjë rast i vetëm të mos përsëritet. Projekti edukimi mediatik kundër dezinformimit për komunitetet jo shumis në Kosovë, mbështetet nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Prishtinë.